Shtimi rasteve të reja me virulenca për edhe me Covid edhe në Shqipëri. Ka sel në vëmëndje kujdesin sa i takon jo në ruajtjes por dhe ndjekje së duhur të këtyre situatave. Në studio kam nësit kem shefi në shërbimit komtartë të urgjensë, Zotë Iskander Brataj, për të folur për më shumë sa i takon situatës në vëndë. Zotë i Brataj, mirë se erdhët në studio. Mirë më brëma, deri të juve për të Ndurko, a kemi një situatë emergjente, se dhe akon shifreve uh, të registruar, a qofë në institutin në shëndetit publik, në rrënste e diagnostikuar, ose le themi të, të testuar në laborator, apo edhe shifrat në spitale, e në qëndrat nga shërbimi përësor dhe rritek a i tërciar? Jo, nuk kemi në gjendje emergjente, mm -hmm. asë në gjendje urgjense, jemi në një situatë të qetë, të jemi të kontroluar, nuk ka rritje të numrit të, të infektuarve nga COVID-19, Ka një rritje të letë, por është kryesisht gripi, që është gripi sezonal në këtë moment. Numrat ushtuon disi në ditë të festave, 2-3 ditë të fundit, 3 ditë të fund, patëm rrët 5.800 të cinderë akumëtare. Kjo ka rrët për shkak të, të emigrantëve të rrithyre në familje, për ulljet të vëmëndjes e kujdesit në tubime. Ja, këtë është kuptuat i tek ne marim të gjithë lojët e urgjensave. Dhe kjo është e vërtet që ka një rritjet të numrit të qytetarve në këtë periud, ka rritjet të festave edhe të përdorimit të alkoholit, që që edhe gjindje të këqia, ose kur gjindje keq jo vetëm për faktin që i sëmur, po dhe kur pi shumë, që këtë dhimi stomaku, këtë vjela, janë thiri edhe aksidentet që patën një rritjet të letë, fatkejsisht pati dhe me pasoja rasti tjeshëm dhe rasti paradytisht në divjak, janë rrëth 34 aksidente automobilistike dhe motocikliste, e, ndërsa të gjitha janë rrëth 116 aksidente e, që janë të gjitha lojët e traumë, dhe kërëshit dhe plagosjet me thikë me armësjarë, rënjet, plagosjet, këshu që, por ato që janë kryesore, që thash janë aksidente automobilistike dhe motore bicikleta, janë rrëth 34, 10, 11 në, në ditë është një mesatare 8, 9, 7 zakonisht, kërë që kjo rritje të regonë edhe ardhje në emigrantëve edhe me mjetet e tyre kuptohet. Okay. Por, përsa i përket shifrave të sëmundive infektive, më të njënë për shumë, në 4 dite pa, janë rrëdhë 665, më thënë gjindje febrile, munges disme, firmare, si që kanë të bëjnë më shumë me rrugët respiratore, që kanë të bëjnë si me Covidin edhe me... Virusin me virusin e, e gripit, por edhe me virusin stinor që është RSV-ja, që aktivizojnë gjithmonë në këtë sezon, nuk është e është një novita, nuk është një gjere që doli sot. A duket më agresiv virusi respirator këtë vitë? Virusi Rekort respirator, me... uh, kur gjenë kushtet e favorshme, uh, kur gjenë një imunitet të ullët, të sulmuar që ofë nga virusi i gripit apo nga i covidit, sigurisht që është më dëmtues. Por Edhe si natyr nuk, nuk kanë ndryshuar, si natyr agresiviteti më shumë se sa herët e tjera, sepse është një virus kronik që jeton prej vitesh, uh, dhe i shkakton ato që këfilon me një ruft të, të, të letë, kërë i themi, pak temperaturës u dhe pak dhimbje fyti. Por, kur vendosën dhe simptomat e kovidit ose të gripit që në këtë rast është më virulent se sa vetë kovidi, pra është më brusko në shfaqen e ti mëj shpejt, është me një temperatur më të lartë, me një temperatur persistente ditë të para, me simptoma, si mund të thuash, gripi kap 3 në përgjithsi kap këto shënjat tipike që janë sekrecionet nga hunda dhimbje e fytit, dhimbje të përgjismet të trupit, si kur dikush të ka të virkoc, kur, kur themi me gjune popullit, kur preket sistemi respirator fillon kolla, në fillim kolla e thatë, bezdisë se, që në qofë se do të qoqërojët me prodhim të sekrecionet dhe sidomos sekrecionet të dense dhe me vështirësin frymarja, të do të të që janë prekur dhe rukët e frymarjes. Kështu që diferenca me Covid-i në shkjohën, nësa Covid-i sot është akoma temperaturat subfebrile, nuk e kalon 38-38 e 38, 38, gjysmën, nuk ka dhimbja është më dha sa uh, gripi në këtë moment, uh, kuptojët për gjithë personat që janë të shëndosh, uh, nga ana shëndetësore, uh, dhe nga ato që janë sigurisht të mbrojtur të vaksinuar. Uh, në qovë Kë se... Këtë variantë rri, nën në tipi rri i qëllit apsuar mutacion i Covid-it, është gjetur në Shqipëri dhe nëse po, a kemi një shifër në momenti që flasim të përhapjes? Jo, nuk ka shifra në këtë moment, si temi ka aqa po kaj, sepse ka dhe një e të gjomë dhe tek uh, materiali i përgatitur pak më parë, ku për që Europa ka vendosur të testojnë të gjithë për qytetarët që vinë nga Kina. Uh, po ne dim shumë i për shumë që Anglia ka pasur historikisht tradit uh, si mund të është ndjekin ose tamponin, jo për arsut të di je pozitiva po jo, por në bitë gjitha sistemi anglez dhe disa nga sistemet europiane, po kërkojnë të i përshtate në sistemi të anglez që është sekuencimi, për dalimi, kapja me një varianteve të reja, se ky ka të bëjmë e këtë, dhe ne edhim që në Shqipëri ne i dërgojmë kampionet në Gjermani ose në laboratorit të tjera të akredituora dhe me të cilat ka një kontrat bashkëpunimi. Këshu që edhe po të atestosh, duhet të presë shpërgjigjen. Ajo dijet shumë qartë në në Europë hynë, sigurisht që do të vide në, në Shqipëri si variant. Por që fa ndodhë, gjendja e kinës është një gjithë krejt tjetër, interpretimi me atët e Europës të botë sa dhe të vetë Shqipërisë. Kina ndoj që një metodë menagjimi COVID-free, që dije që nuk do të jetë rezultat, është kritikuar disa herë, fakti është që nuk kanë, nuk japin të dhëna qoftë shkendësore, qoftë në numerike, qoftë e suri e pandemis, kështë që prandaj Europa është e shqetsuar që në qoftë se si lind një variant... Si e shurellin situata, përsa kos kemi një pesurim. Eksakt, nuk kemi të dhëna, asë o bëshëja as s'ka të dhëna nga Kina, asë të shtetet e tjera, dhe në qoftë se lind një variant ri, që në kushtet e Kinës, në një qarkullim ka të madhë të virusit, në një numër ka të madhë, nuk është që di që të lindin variante të reja, sepse natyra virusit të shkjo dhe aqë më te për kur gjiron në një popullësit të vigjër, si që është Kina, sepse u kërkua politika Covid free, pra Covid zero, ku linde një vatër, blokoj, izolohi, nuk lëvizej deri në 2-3 javë, uh -huh. sigurisht kjo soli këto pasoja që popullësia u, u mbajt e vigjër, në bitë gjitha, Kina nuk pati në vaksinim masivë, që të mbrojë dhe nga, nga, nga viruset, kështu që pasojat janë këto dhe këto 2-3 muaj, Kina do të ketë pasoja, pa tjetër, si në numërët infektive dhe të... Organizatë apotrore shëndecis, nërko në këtë kontekst realiteti, <laughs> me qëfar direktive është vjenë, qëfar orientimi ka dhënë për të menagjuar qofë situatën virale, cila mund të jetë endemike ose pandemike, qoftë dhe uh, frenimin e qarkullimit variantëve të rejatë Covidit, të cilat nëse nuk janë testuar rende, do të testohen me pre ardhin nga kina, duke patur për asysh që atje ka një përqëndrim më të madhë të smun shmëris. Shko, variantet, ne edhim shumë i që në mutacionit përën virusi është natyra e ti dhe do të pësoj. Oh. Edhe fakti që në kinë po prapet ka shpejt, ne kemi thënë gjithmonë që në fillimin e kësaj pandemije që sa më shpejt prapet virusi, aqë më pak virulent është. Pra, okay. Jo shdo gjë ka interpretimin e keqë të saj, u përhapë dhe do shumënë shumënë, do shumënë shumënë shumë njëres, por së mundshmëria e rënd, ose edhe shfaqja e vetë së mundjes është në një përqindje shumë më të ullët në krasi me, me variantet e para. Kto orientime që je përbëshëja është fakti që të monitorojët nëse lindin variantet të reja, se u bësheja gjithmoni i ka variante në vëzhgim, variante shqetsuse dhe variante uh, që janë pastaj për të gjetur uh, zgjidhjen. Tisa nga variante si që është rasti i XXB-s ose Grifon, uh, sot në shtetë bashkuara për shumë në bazë sekuencimit e ta kanë bërë janë gati 20% ka hyrë në shtetë bashkuara këvilloj virusi që qarkullon Por nuk është e lindi në kinë këj variant. Këj lindi që në fund vitin e vitit kaluar, në vjesht në vitit kaluar, në indiden të sa shtetet e Europës që u identifikua si variant. Dhe sigurisht që këj variant shku edhe në kinë. Do më zëshmërisht kina është burimi i në variantëve dhe të... Jo, kina sot është burim, ose është potenciali më i madhë, i lindjes së mutacionet të reja që mund të ndodhi. E kuptoj. Për këtë arsye. Por kush është fakti tjetër? Sot për shembull në botë, në gjithë testimet që janë bërë, është 100% omikroni, nuk ekzistojnë më variantet e para. Ëh. Mm -hmm. Po ashtu janë këto kombinimet që kanë lindur që nga mm -hmm. XXB-ja, Griffon ose Cerebrus e quajnë. Dhe ky variant është pak shqetësues, si mund të thosh për faktin që i shmanget mbrojt, mbrojtjes, mbrojtjes pra vaksinimit, imunizimit dhe terapis me antitrupa monoklonal. Për këtë arsue, o bëshëja thotë kujdes me këtë, sepse vërtet nuk ka virulencë të shtuar, por është edhe një gjithë që i është për shtatë ambientit më kolajkë. Kujdesi qëfar që do të, gjende... të thotë? Kujdes për kë? Për specialistët e shëndetit? për specialistës shëndetit, për vetë njerëzit, për vetë popullësin, për vetë faktin që tani kam përmjendosi edhe të viruseve të tjera, të gripit dhe të respiratorit. Që kërjo të rendë favorë shumë për mi vendosin dhe, e gjithë të cilë. Exakt, mos të arrojmë fashat janë më në rezikë. Mm -hmm. Mos të arrojmë që masat ose kshilat, se, si që më masa, po janë këshilla mjekësore, që kanë në qënë edhe para se të bëheshin komitetet, të vendosin masa, vi maskën mas la duar. Ato janë këshilla që kanë në qënë gjithë gjithë për së mundet efektive, dhe një taj gjë vlenë dhe sot. Higjena, a i ambjendeve ku është një person me shënja dhe simptoma, bajte e maskës edhe në familje, sepse gripi, a më keqë, është agresiv, ka shumë sekrecione, po ka dhe shumë të tështima, dhe të janë ato që e përrapin më shumë. Kështu që janë të gjitha këto këshila që këshillohen. Dhe mbi të gjitha, sot këshillohet, veç faktit që ne insistuam që fillim që edhe vaksinimi i gripit, i vaksinës gripit të bëhej, si në personeri mjekësor, por edhe në fashat më në rezikë si që janë moshat e treta. A e kanë bërë, doktor, vaksinën shqiptarët? Po, kanë filluar të bëjmë biles këto ditë, pashë që ka një kërkes të shtuar edhe për vetë Covid-in. Mm -hmm. Sepse dhe vetë Covid-i, si që thamë doza e 2 dhe 3, busërit e doza e 4, ka një kufi i kohor dhe në 5 muaj tani. Pra, ti ke një imunitet humoral që organizme e njef virusin, por nuk e më shtrit gachme, ke dhe, dhe, dhe vakcina, roje se si mund të është. Vaksina e gripi do të shëndrohet në një vaksin periodike si që janë dhe vaksinat e virulencave të tjera. Vaksina e vakcinat. Covidit, se gripi është po, st COVIDit, stinor. Po, Covidit pra do të rështohet, si me thonë, vakcina për Covidit do të rështohet në listën e vaksinimit po flasim... në sezonën si exact. e gripit? Uh, jo, varet, sepse s'kam baruar akoma si pandemi, është endemike mund temi tani, por nuk është mbyllur cikli. Zgjasin nga 4-7 vjetë zakonisht pandemit, Okay. që kalojnë në endemi. Okay. Në momenti që nuk kam më raste, shifet a do të përsëritet vitin e aftëshëm, në qofë se do të përsëritet si gripi, vit për vit, sigurisht që do të ketë një vakcin stinore, e qartë. që të përdoret për atë loj infekcioni. A dhe duktohet në testet që kemi sot në variant të rri cili ka pësuar mutacion? Pra, nëse në Shqipëri do të jetë të dikushit cili është prekur edhe përveç viruset në do shtatë në imbivendosje dhe nga në variant të rri i covid i Omikronit, A ka pet testimet që kemi në dispozicion? Pate, kam për në këtë pikë, duke shprejur me dojë dhe shqetsimin atyre që në ndjekin, duke qënë se kënë në variant që në ka rezistent, ka rëshim rëtjes imunitare të kryuar qoftë në të kaluarit, të më parë shumë qoftë dhe nga imunizimi i cili është bërman të vaksinave. Po testet, a e kapin? Atërre, testet janë dy gjera të ndryshme. Test do tëtë aje pozitiva po jo, për pa. shumë mult. Kur kejnë së të nërisë e shumë e njashme sintomatologija sot si e gripit edhe e covidit De. edhe e, e virusëve të stinës. Tamponi përja shtonë covidin. Qovëse del negativ nuk është covid, është pa, dhe grip. Orë do ka dhe djekë është gripin. E tha që në fillim që tamponimi ka dy qëllime që aje pozitiva po jo dhe sekuencimi. Ne nuk e kemë mundësin e sekuencimi të dalojmë nën tipet. Mm -hmm. Do të meren kampion për të analizuar si qëta është në laboratorët për katës për të parë nëse ka jura apo jo. Por e kemi vënë redë gjitha valet që kanë këlluar, në qofë se virusi hynë në Europë, hynë sigurisht që hynë dhe në Shqipëri dhe, dhe dhe në Shqipëri. Po sot, kush është vantajë? Vantajë është që thashë kemi një popullësit të imunizuar. Mm -hmm. Pra, sa do evaziv të jetë virusi, nuk mund shka këtoj së mundje, sepse thamë dhe mbrojtja humorale, humorale lua një rol shumë të rëndësishëm. Mm -hmm. Dhe fakti që ne nuk kemi rritje, pra, ka ardhur në Evropë, si mund temi, dhe ne nuk kemi rritje të numërit, të shtim të numërit të infektiveve. Dhe në të gjithë testet që janë bërë, është shumë i rallë pozitiviteti i Covidit në krasi me gripin. Kërë që, që është sezoni të... i gripit dhe uh, këshilla është që vaksinimi për Covidin duhet vazhdojë sidomos për moshat e treta, sidomos për personat që janë me patologjit të Kras ndryshme. Krasë vaksinimit për gripin. Krasë vaksinimit për gripin që kush nuk e kaluar dhe nuk ka shenë simptoma, mi do të ishte të bënde sepse në qëfëse do të kapi do të jetë ma agresiv këtë vit dhe sigurisht që uh, disa këshilaj që mundu japim është dhe fakti që në qëfëse ke një shfaqit të temperaturës të gjindjeskeqe nuk duhet vraposh as, as kundi sepse është një së mundi vet, do të të shfaqi agresivitetin e vetë, ka mjekim simptomatik, nuk ka në një gjithë veçantë, sigurisht që do mash antipiretik, antidolorifik, antinfiamator, lëngje, sepse temperatura humbet edhe lëngje, ka munges të oreksit, sigurisht që duhet të përdojnë ato ushime që mbajnë si lëngjet e trupit, por edhe organizmit i përgjigjet me energji nevojave të veta në luft kundër e shdolloj virusi. Antibiotikët? Antibiotikët absolutisht jo, në pak të në 2-3 dite para, në qofë nuk është shkolla persistente me dhe produktive, në qofë nuk e munges të frimarjes, nuk e frimarjet të shkurtuar, nuk e gjendje konfuzioni, konvulsione që janë shënja të përkejshimit. Por sa kunisht ato ndodhin bas qofë se më shumë se 3-4 ditë. Që gjithë se si duhet konsultohen me mjekun e familit. Bas ta... 2-3 ditës në qofë vazhdojnë këto shënja simptoma, sigurisht të duhet konsultohen por edhe të këfëmijët, se të këfëmijët veç të rëshënjave... Por përdojnë të ndaleshëm të dygmoshët, po, cilat janë më popullatë në rezit. Përsej për këtë rriturve, jo fakti se jam shumë keq ndi e mi dërmuar, është fiziologia e këti virusi. Mm -hmm. Pra edhe në spital nuk do të bësh në gjithë ndushë të marrë është një paracetamol për temperaturën, ose diçka për dhimja një brufen, apo një ok, apo një qfardoj medikamenti antifionator dhe antidolorifik që është. Kështë që mund të bësh shumë kolaj në shpi. E dyta, duke dal në një gjëndje. Eviton në riskun e përhapjes të këtë tjerët. Të përhapjes, por dhe të ftojes, të, të marrë dhe një fton për vetën tënde. Pa, pa. Dhe treta, duke shkuar në strukturat shëndetsore, të mbi nga do të presesh me orë, <laughs> edhe në ke gripin mund marrë dhe Covid-i. Jo, vetëm ka i bësh mbi sh... vendosje të situatëve dhe si mund të jenë në qërkurin. Kështu që plus, mjeku i familjes porta e parë, të kshilojsh me të, Porta e dytë jemi dhe ne urgjensa që kemi konsulensën sigurisht edhe mjekësore online dhe në qofë se është komplikuar sigurisht që do të qojmë drejtë spitareve. Qarë, do të shoshtë dhe specialisti. Tek fëmijët, a kanë tek ka në një specifik? Tek fëmijët ka specifik për vetë faktin, jo vetëm temperatura që është persistente, e lartë, e shpejtë, që mund të shojë dhe në konvulsione, pra ndaj tek fëmijët është kujdesi ose meraku më i me madhë, në rrasë se fëmija ka pas epizodet të mpashme, zakonisht i lën një noan ose valium, që është intrarektal ose mund tjetë dhe intramuskulor një medikament, që që kalon 39, ti injektojt pavarësish faktit që i dhe dhe takipirinën, paracetamolin, apo suposte për të ullur temperaturën, kompresa me uj të vakët, se mund të është, dhe e, faktit e këfëmijit është që kanë zakonisht më shumë të shfaqme diaren dhe të vjellat, Uhum. gjithë të cilat shkaktojnë edhe ndryshime të elektrolitve, të cilat janë bajtës të likideve, ose janë dhe probleme të për cilës e impulsit, përse e përkët dhe sistemi të kajtës qirkulator. Këshu që reintegrimi i atyre dhe ndjekja e mjekimit simptomatik, në qofë se persistojnë, sigurisht që duhet i dritë spitalit. Por 24, 28 torët e, kadrë, e të torë të para zakonisht, përdoren këto që thash pak më parë në asë një mnyrë antibiotikët në 2-3 ditët e para, sepse nuk kanë asë një efekt për kundë razi. <coughs> dhe duhet kënë parasyshtet këfëmijet që përgjien shumë shpejt mekanizmet, por nuk kanë kështë gjatë i qëndurëshmëri, kështë që mund të skulibrën shumë, shumë kolaj. E dyta, në qofë se temperatura nuk bie 37-38°C, dhe fëmija është i lodhur, jam shumë të akorit i lodhur, por temperatura e këfëmija është mekanizm mbrojtës. Pra në qofë se temperatura rritë, dhe të të që organizmi reagonë, nuk është gjë e keqë gjithmonë shdo gjithë që ndodhë sepse shkaktojët nga smundja. Kështu që nuk duhet shqetësohemi nga fakti që u rrit temperatura, do të thotë që përgjigjja e organizmit është shumë e fortë dhe shumë e shpejtë. Pra, duhet të si ta kontrollojmë. Duhet të bëj alert prindrit dhe vlerësimi i Kozgjatja e simptomave dhe sidomos në qofse të të vjella dhe dhe diarrea zgjasin 2 ditë sigurisht sepse duhet të reintegrohet me me likide, sepse në qofse dikush ka ndjenë të vjellit, nuk i jep dot gjë nga goja, sepse do ta vjelli përsëri. Kështu që rejnë të mund të bedhe me rrugvenoze, por vetëm në qofë ato zjasin. Jo për një dy skarik e diarojik vrapojmë në spital. Temperaturat nërko janë të të ngrota. Ne nuk mund të flasin për një sezon dimri. Si konsiderohet kër sezon virozash në raport me e, këtë kontekst? Pra duhet presim një pik diku nga shkurti, tuk e qënë se pritë të temperaturat, do të kampi dhe marsin në një logik gjithmonë në vlerësimit të këture elementve, se nuk mund të amari me mund në, në mënur të prerë. Pra po, e thjesht në nisje, si po, u dhe vlerësën po, të, po, të si përë? Po, fatë fat kësisht jemi në nisje, mm -hmm. sepse temperaturat ka qenë të larta dhe ne dim shumir që viruset, aleatin e të regresor ka në tëftotin. Uh, ndërsa ne kemi armikun ton të tëftotit që ndryshon uh, pjesa fiziologike, si mund të tuash, mm -hmm. e organeve tona, ku në dimër mukozat bëhen më të thata, më të ashpa, më të sërmushme, zakonisht imuniteti është pak më i ullët në dimër se sa në verë, shumë që të janë faktor që ndikojnë edhe në curinës mund shërinëris. Dukaj që në të temperaturat, sigurisht që gripi është akoma në fazën gjitë, nuk ka rritur kulmine vetë dhe fatkejsish kush shpërthem si mund të është në temperatura më të uvulta dhe përhapja hapja është me shpejt, ka dhe një numër më të mathë njerëzish. Kështu që sigurisht që janë atë shkurti do t'jenë periuda e gripit. Por të rrisil rithi, dhe njëherë, themi në përdorim, alarm jo kujdes po pa diskutim. Jo, alarm sigurisht që me thamë kush janë fashat më në rezik, fëmijë dhe moshet e treta, ndërsa për të tjerët, sigurisht që ato 2-3 dit do të mjekohesh dhe do të zakonisht 57 ditë zjanë. A duhet të dalin në shtëpia, apo duhet bërë një regjim? Jo, e... sepse zakonisht organizmi po lufton me dika, dhe mos i shto mundimin mëtej, pra mm. uh, puna apo një, një, një gjitë që kemi lëmë për të bërë, nuk duhet, veç në faktit nëndino. që organizmi uh, në momentin e surmit nga gripe apo i virusi, është uh, imuniteti po thuaj se po shkatrojt, po ullet mëtej dhe kushtet atmosferike, edhe një eftohur zakonisht muskullin e, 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 e dëmton me njerë, ose rrugt e frymarjes, tëftotit i, i jep mundësi virusit akoma më shumë duke i bërë të thata seke ato që të krajojnë edhe veç faktit jo të vaskularizuara mirë, por edhe të skrepolatet qara të cilat kanë bivendosje me njerë, jo vetëm viruset, pasaj mundë ndodhi edhe me bakteret dhe të kemi dhe infekcione pulmonare të cilat janë një komplikacion ulterior që do të qojnë pasaj drejt no, terapisë antibiotike, shtrimeve qen. dhe, bi, dhe bi, përkisimit. Bivendosi infekcion, është bi bakterialet, biviralet e meravë. A do të hyrë Shqipëria në linjën e vëndëve të Europë, ose cilat do të kërkojnë vendosin e testimeve të personave të cilët vinë nga Kina, apo dhe nga shtetet të cilat do të raportojnë, le këtë e minë të ardhën. Ka një logik të shëndechme <coughs> rivendosin e, e testimeve për ata oftarë që vinë nga këto vëndë? është një diskutim që në shumë vëndet botës po betë në mënyrat të ndryshme. Në ndjekë më shumë italinë se aty kam punuar e kam jetuar dhe sigurisht edhe dekreti që doli i qeverisë për testimin e tyre, u tha, ok, testim për ata që vinë nga Kina, po për ata që bëjnë transit diku dhe vinë nga Kina. Pra, nuk janë shumë të qartë, adhe vetë fakti. Europa insiston dhe shtetë bashkora, më shumë për, si shtashtë si në fillim për të parë nëse ka variant të ri, Me jo të cilin nëse do të duhet të të qasën në formë të ndryshme. Por uh, tamponi, nuk të siguronojnë që do bësh tamponin në kinë kur të vishë, nësë kush nuk garantojnë që në avion, apo ku ke bësh shkallë, nuk e ke marë kontaktin tërishma, me... Pra nuk është se mbronë gjithësësi. Eksakt, nuk është se mbronë. Sigurisht që, si pas epidemiologisë, duhen bërë disa hapa kontroli, ku di i infekcionit e këshu më rralë. Por nuk jemi më në atë fazë, ne, si që thash, fatmirësisht jemi në një fazë imunizimi, që duhet të arruim të status, duhet ato masat, si thash, ato këshqilat të ndiqen, dhe mbitë gjitha të vazhdoj uh, vaksinimi. Edhe, e ka shikovidit, se vaksina e re është edhe me sotë nën variantet që dollën gjatë dy viteve. Shushë që je akoma më imbrojtur i përket Covid-19, cov 2 -shit dhe në qofë se është e mundur edhe ato të gripit do të ishte akoma më mirë dhe më imbrojtur. Mendoj që njëri dhe tjetëri, si do qoftë, loj vakcinës është një loj mbrojtje, ka shi loj gjitha viruseve. E ka vënd trupi në, në një loj alerti, exact. ka një mundësi për të, për të reaguar, nuk është krejt pa pra memorie për gjyxje. Ke një ushtri që, nuk është po aktideri, e deria, po është dikush tjetër, po që e ke një prit, bën mbrojtje. Falenderit shumë, doktor. Falenderit juve.